me gjën e gjallë, duke qenë se një pjesë e mirë e këtyre banorëve jetojnë me bujqësi dhe blegtori, apo jo? Po, siç ja në këtë momente janë të stallat e banorëve të cilët kanë gjën e gjallë, baktit, pra janë askush nuk ka ardhur që t'i ndihmoj apo që t'i largoj baktit nga zona e rrezikut, sepse nga momenti në moment, pra prurjet e ujit janë dhe edhe më të mëdha në lumin Vjosa, në fshatin Tekure e Mifolit, aty ku kemi raportuar për banesat e përmbytura dhe banorët janë larguar dhe do të strehohen në hotelet apo në konfliktet e qytetit. E qartë. Konkretisht, kanë ardhur automjetet për të bërë të mundur nisjen e evakuimit banorëve, apo ende jo? Arrin të konstatosh diçka? Ende jo, pra, ku jemi prishte, si që shikoni këtë tokë bujësore, e cila është totalisht në pushtetin e ujit, si që shikoni dhe banesën dhe një stall që ka bakti, vazhdon të rrethon ka askush që nuk është askush për të ardhur në ndihmë, as nga forcat e ushtrisë civile. Janë banesat, kjo banesë. Pra, përshëndetje zotëri. Si e? A ka ardhur dikush për ndihmë për t'ju thënë që do të largoni? Kanë ardhur. Si situata këtu, si paraqitet? Jeni mësuar? Pra, nuk keni merak? Po. E qartë, Genti. Mirë, Genti, të falenderoj shumë për gjitha këto informacione që na përcolle drejt për së drejti. Nëse do të kemi të tjera zhvillime, do të kemi komunikime së bashku, pasi duhet të flasim edhe për qaqet e tjera të cilat janë duke u evakuar. Falenderoj shumë. Atëherë, në këtë çast do shkojmë edhe një herë në Durrës, konkretisht do të flasim pak për qarqet që me sa duket janë problematike. Konkretisht me Durrësin, do të shkojmë pak me zonën e Sukthit në këto momente, duke qenë se ka një njoftim edhe atje për evakuim të banorëve. Do të kem kolegen Albana Alia në këto momente për të na dhënë detaje më të hollësishme, duke qenë se është bërë publik tashmë edhe një njoftimi konkret se përket evakuimit të banorëve në këto zona. Është njoftimi zyrtar i shpërndarë nga Emiriana Sako, kryetare e Bashkisë Durrësit. Ndërkohë që ka tashmë edhe lajmërimin zyrtar për evakuim si pasojë të situatës së krijuar nga përmbytja dhe rreziku i menjëhershëm për jetën dhe shëndetjen e qytetarëve, do të kryhet evakuimi i menjëhershëm i banorëve të Bashkisë së Durrës, njësia administrative Suk dhe Katund i ri. Evakuimet do të realizohen përmes koordinimit me Agjencinë Kombëtare të Mbrojtjes Civile, prefektin e qarkut përkatës, strukturat e emergjencave civile në bashki. Lidhem një herë në këtë çast me kolegen Albana Alia për të na dhënë detaje më të hollësishme. Okej, presim vetëm për pak çaste sapo të kem të mundur komunikimin me kolegen Albana Alia. Bëhet me dije se sipas legjislacionit në fuqi, kryetari i bashkisë është autoriteti përgjegjës për urdhërimin e evakuimit në territorin e bashkisë. Në çdo rast, komunikimet dhe kërkesat për ndihmë duhet i drejtohen autoriteteve publike në terren. Prioritet në procesin e evakuimit janë fëmijët, moshuarit, personat me aftësi të kufizuar dhe familjet në zona të izoluara. Transporti për evakuimin e banorëve do të sigurohet nga mjetet e bashkisë, shërbimi mbrojtjes nga zjarri dhe shpëtimi, forcat e armatosura, menaxhimi i strehimit të evakuarve, menaxhimi i strehimit dhe asistencës për qytetarët evakuar do të realizohet nga bashkia në bashkëpunim me policinë e shtetit, me njësitë e kujdesit shëndetësor, strukturat e shërbimeve sociale sipas nevojave, ndërsa në kuadër të këtij procesi do të sigurohet edhe regjistrimi i të evakuarve në momentin e mbërritjes në ambientet e strehimit përkohshëm. Në Ferraz bëhet me dije se janë evakuar 20 familje. Atëherë, Ferrazi është në qytetin e Fierit, një fshat që me sa duket ka hasur problematika të shumta ditën e sotme, ka nisur evakuimi i banorëve, të cilët kanë patur banesat pranë argjinaturës atje ku problematikat me përmbytjet kanë qenë të shumta dhe kanë sjell izolimin total të banorëve të kësaj zone.
për ta sjellur në vëmendje. Fatkesisht tashmë kemi edhe rastin e parë të humbjes së jetës si pasojë e përmbytjeve. Rrjedha e ujit në qytetin e Durrësit ka marrë një 54 vjeçar të identifikuar si Astrid Hysena, i cili ishte edhe një punonjës i komunales, i konstatuar i humbur në momentin kur familjarët kanë bërë diçka për të lidhur me të dhe nuk kanë arritur dot më pas është gjetur nga polumbarët në një kanal në qytetin e Durrësit. Një rast shumë i rëndë, tashmë kemi të bëjmë me një informacion i cili është updateuar së fundmi me njëherë pas lajmit të publikuar për humbjen e një jete si pasojë e përmbytjeve, shpërndar masivisht edhe lajmi për evakuimin e banorëve në zona të ndryshme të qyteteve të vendit të cilat kanë patur problematika. Pra është dashur pikërisht humbja një jete me sa duket për të shkundur autoritetet dhe për të sjellë menjëherë më pas edhe lajmërimin për evakuimin në zonat problematike. Gjë që duhet ishte bërë shumë kohë më herë, duke qenë se jemi në ditën e tretë të përmbytjeve.